Seri shpërthimesh me eksploziv u shënuan në Tiranë gjatë orëve të para të mëngjesit të sotëm. Një farmaci në pronësi të babait të ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri ishte objektivi i shpërthimit të parë, i pasuar në të njëjtën zonë nga një dytë në banesën e një zyrtarit policisë. Në mëngjes herët pranë një stacioni autobusi në kryeqytet u zbulua dhe një sasi tritoli e gatshme për të shpërthyer. Kryeministri Edi Rama foli për një akt terrorist dhe reagim të krimit ndaj goditjeve që po ia policia. Por si pas opozitës, ato janë pasoj e lojrave dhe aleansave politike me krimin. Ngjarja u dënua me tone të ashpra pas dite nga delegacioni i Bashkimit Evropian dhe ambasada amerikane në Tiranë. Arman Mero ka përgatitur materialin nga Tirana. Farmacia në pronësi të babait të ministrit të Brendshëm ndodhet pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza. Nga shpërthimi ndodhur rreth orës 02:55 minuta të natës, ajo është shkatruar thuajse tërësisht, ndërsa dëme ka mësuar dhe disa lokale të tjera ngjitur me të dhe mjete që ishin parkuar përballë. Ndërsa policia po kryente veprimet e para për ngjarjen në të njëjtën zonë pak më tej, rreth një orë më pas u regjistruar shpërthimi i dytë, të herë në katin e 5 të një pallati. Objektivi ishte banesa e një zyrtari policie, Alfred Numanit, i shefi komisariatit nr. 3 në Tiranë dhe aktualisht me detyrë pranë drejtorisë së policisë së Korçës. Nga shpërthimi nuk ka patur të plagosur, por këtu dëmet janë dhe më të dukshme edhe në apartamentet e tjera e në mjediset e përbashta, muret të shkallëve të rëna, plasaritje të thella në përbanesa e dyert të shkatruara. Dy orë më pas, nga një sinjalizim i disa kalimtarëve, policia ka gjetur në anën tjetër të qytetit, në një zonë mjaft të populluar të Unazës, një kallëp tritoli, pak metra larg një stacioni autobusi. Ndonse për ngjarjen nuk ka hollësi nga policia apo dhe prokuroria, ato duket të kenë qenë porositur nga një tador. Edhe kallëpi i tritolit është gjetur në një zonë pranë shtëpisë së prindërve të ministrit Tahiri. Ky i fundit pati më njëherë një takim urgjent gjatë ditës me drejtorin e shërbimeve sekrete Visho Ajazi dhe kryeprokurorin Adriatik Lalla. Në një postim në Facebook gjatë ditës, kryeministri Edi Rama është shprehur për një akt terrorist ndaj familjes së ministrit të Brendshëm, kafshim mostrash që kanë marrë, po marrin dhe do të marrin atë që meritojnë, dorën e shtetit në fytyrë deri në frymën e tyre të fundit. Sipas zotit Rama, kush ka urdhëruar dhe ekzekutuar terrorin ndaj familjes së ministrit duhet ta mësojë sot se i ka dhënë atij dhe të gjithëve një motiv më shumë për të qenë krenare të frymëzuar në çdo qelizë në kryerjen e detyrës së lartë në shërbim të vendit dhe njerëzve të këtij vendi, shkruan kryeministri. Por për opozitën motivet duket se duhen kërkuar gjetiu. Motivet janë të rëndësishme për të kuptuar lojrat, aleancat dhe lidhjet me krimin. E sigurt është një gjë, se ky nuk është reagimi malavitës nga që ndjehet i friksuar prej Tahirit. Prej ditës parë detyrës, edhe më parë madje, kur sapo aktivizuan politik, Tahiri është në një dyshim publik për shkak se ka jo pak dëshmitar të shoqërimit ti me emrat njohur të krimit organizuar në vend. Kjo deklaratë shkaktoi reagimin e menjëhershëm të shumicës. Për gjithë secilin nga ata që sot është arrestuar në krah të krimit, ne nuk mundemi. As kjo frymë politike e as krimi i dalë dhe i mbështetur prej saj nuk na mund dot. Sot mbështesim qartë dhe kërkojmë angazhim total të çdo shërbyesi të shtetit. Polici thjesht, drejtues në detyrë, hetues e strukturë operacionale për të shumëfishuar goditjen pa kthim të krimit dhe të pasurisë tij. Ndaj ngjarjeve të sotme reagoi me tone të forta pasdite dhe delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë. Duke dënuar shpërthimet, delegacioni nënvizon mbështetjen e fuqishme për forcimin e shtetit ligjor pa kompromis. Në deklaratë shprehet besimi se autorët e krimit do të dalin para drejtësisë dhe se të gjitha forcat politike duhet të bashkohen për ta mbështetur këtë synim. Ne presim sjellje dhe ligjëratë të përgjeshme nga të gjithë ata që marrin pjesë në jetën publike, sidomos për çështjet e shtetit ligjor, në funksion të interesave kombëtare të Shqipërisë, mbyllet deklarata. Edhe ambasada amerikane në Tiranë i dënoi me forcë ngjarjet e sotme. Përdorimi i dhunës si mjet kanosje dhe trysnia është një akt burracak që minon demokracinë dhe nuk ka vend në Shqipërinë e sotme. Ambasada është krenare të vazhdojë mbështetjen e saj afatgjatë për Ministrinë e Brendshme, policinë dhe të tjera shërbime të sigurisë të Shqipërisë në luftën kundër krimit.